Tafani në drejtorinë e policisë Elbasan është paraqitur Zoti Halit Tafani, bashorti juaj, dhe ka thënë, ka ardhur Zoti Ylli Dushku me forcat e policisë dhe më ka hapur një vit kulluse në tokën time. Toka që pretendon Aliti është 1373, apo jo? Po. Bravo. Atëherë, çfarë thot Ylli Dushku? Ylli Dushku është administratori nderuar, Zoti Ylli. Atëherë ai thot, unë kam qenë vetëm të ndihmoj, të tregoj ku është vendi. Po jo, pra, unë s'kam hapur kanal. Zonjë Ylli. Nuk ka hap kanal. Por Ylli ka një përgjegjësi tjetër. O zonjë, të lutem. Ylli Dushku ka një përgjegjësi tjetër, se Ylli është i zgjedhur i zonës, apo jo? Ylli përfaqëson juve. Po. Yllit juve i keni dhënë votën. Pa vot, po dhe ozje. Edhe ca zotrive tjerë i keni dhënë votën dhe prap vini te ndërmjetësimi. Po. Mua s'm keni dhënë ndonjë votë. Jo, ti ja. Shumë atëre. Un do t'ju lexoj tani këtë vendimin e këtyre personave që normalisht i keni dhënë votën, dhe çfarë thot Ylli? Ylli është administrator. E di çfarë do thot administrator? Ta njohë me pëllëm zonën. Dhe Ylli ka shkuar përpara Durim Bedinit edhe thot, deklaron se për hapjen e kanalit thot në pasurinë 1378, Agjencia e Shërbimeve Publike Rurale kishte një vendim të Këshillit Bashkiak dhe u shpreh ai se ata ishin vetëm për mbështetje në teren. Pra Ylli Dushku ka vajtur vetëm për mbështetje në teren. Po që është vika për Ylli, juve nuk shkoni për mbështetje në teren, o zotri. Ti duhet të dish ku Ylli ka qenë kanali. Ku është kanali Kulluz? Ku është kanali Vaditës? Kanali Vaditës. Nëse, o zotri, ta prjallë të tërë në konflikt, ti duhet të sjellë sfidën në tavolinë. Jo të lista koshti atje, isha aty thot, edhe thjesht shkova të mbështes. Do të marrë mbështesë. Ti zonja Eni, ke ke gjithë një një. Po zonja Eni ka futur atë. O zonj tani, të lutem. Po shteti do vi më zonj se ka dalë vendimi Këshilli Bashkiak. Këshilli Bashkiak Alit, o Alit, Këshilli Bashkiak është votuar prap nga ty. Apo jo, e ke votuar ti? Po, na mjetë e kemi votuar. Da i duhet të të shërbej ty. Duhet të të shërbej. Se nuk vojtë ke 137-eta. O pra, atë po se dhe unë. Atere, që ndodhë? Pse e kam byllur Durim Bedini këtë qështje? Sepse prokuroria ka gjetur një zgjidhje. Jo vetëm për ju, po e ka gjetur për tërë. U shkoni juve denonconi, ata thonë, është qështje civile ose administrative, shkoni në gjykatë, rrini 10 vjet atje, plakuni edhe më shumë se qjeni, edhe pasaj për këtë vjen, shofim e bëjmë. Kjo shpia e zonjës prishet, kjo tani do paguaj dëmin sa e zonjës, se jo do paguash ti, se via vjen nga ty, dhe normalisht neve do vazhdojmë në konflikt. Por në fakt, ta zotri të treguan të mëtë. Erdhën këtu në tërmjecim, dhe do të aledzojmë bashkëtë, që ta zjidhim sa ime, pamvarsisht të gjithave, ti ke gabimet e tua. Unë kam mijat, unë kam mijat, unë lashtok, nuk lashtë në nga. 1378, i nderuar Bedin, unë po flasë me ty, Bedini është prokurori, dhe ka bërë vetëm një faqe e gjysëm, mos fillim të veprës penale. Ja, kaq, apo jo Durim? Një faqe e treqerek. Tani, unë nuk shofë këtu, asë një hartë, nuk shof, asë një proces verbal. Ne asë i letëm. Lutem. Nuk shof, asë një thënje përsa i përket vendimit që është marrë nga Këshilli Bashkiak. Vendimet e Këshilli Bashkiak nuk janë vendimet të cilat nuk shkohen. Se smi e përullet edhe muaj. Ato mund të mneren, por pa tjetër dhe mund të rëzohen. Nuk shkohen.